Kalojmë në Shqipëri, kryeministri Sali Berisha nxiti sot autoritetet vendore dhe organet e qeverisë të kushtojnë më shumë vëmendje zhvillimit të zonave rurale. Zoti Berisha përuroi një rrugë që lidh parkun arkeologjik të Antigones në Gjirokastër me rrugën Kombëtare. Ai tha se zhvillimi i këtyre zonave mbetet me mjaft rëndësi për ardhmërinë turistike të mbar rajonit. Korrespondenti Raimond Kola përgatiti kronikën vazhdim. Kryeministri shqiptar Sali Berisha mbriti sot në Gjirokastër për disa takime në zonat kulturore dhe turistike të këtij rajoni. Turi i zotit Berisha synon të ndisë autoritetet vendore dhe organet qeverisë të përqendrohen më shumë në politikat për zhvillimin e zonave rurale në një klimë ku në Shqipëri janë shtuar tonet politike mes pozitës dhe opozitës për proceset integruese të vendit. Zoti Berisha përuroi në komunën e Antigones, pa kilometra larg qytetit të Gjirokastrës, rrugën që lidh parkun arkeologjik me qendrën e banuar. Zoti Berisha vlerësoi më tej një seri investimesh në infrastrukturën rrugore që lidhin zonat të pasura me trashëgimi kulturore. Ne inaugurojmë një rrugë prej rreth 8 kilometra që sjell tek parku. Natyrisht, ne jemi të vendosur që trashëgiminë e madhe kulturore që ka vendi ta bëjmë të vizitueshme nga mbarë shqiptarë dhe turistë nga gjithë bota. Kjo është lugina e Drinës. Kjo është një lugin jo kaq e madhe, por është pothuajse kudo me një trashëgimi dhe me thesare të vërteta. Don se gati në fund të sezonit turistik, zoti Berisha përmendi se këto përvarësi do të vijojnë në programin e qeverisë duke sjell më shumë rezultat për vitin që vjen për sa i përket prurjes turistike. Por gjithçka bëhet sipas rendit dhe radhës. Rruga u bë. Si të shef, ka një investim prej rreth afërsisht 280 milion lek për ndërtimin e saj dhe u inaugurua. Së bashku me Ministrinë e Kulturës dhe Komunën, do të punohet për të ngritur shërbime tjera. Do të punohet për të shtuar gërmimin. I tërë qyteti, rënojat e ti flen në tokë. Kryeministri tha gjatë diskutimeve me drejtuesit vendor, përfaqësues të opozitës në këtë komunë, se qeveria do të nxjisë një program tjetër të ndihmës së zonave rurale, atë të modernizimit të sistemeve vaditëse të tokave bujqësore. Kryeministri Berisha e vlerësoi ndihmën për zonat rurale si mjaft të dobishme për zhvillimin ekonomik të vendit në përgjithësi. Opozita i ka parë me skepticizëm deklarimet e kryeministit Berisha, pasi sipas saj zonat shtatare vuajnë një prapambetje të thellë dhe mungesën e strategjive të zhvillimit në dobi të banorëve. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola.